rolin që presidenti kryen si kryetar shteti, çfarë ndodhur? Në 4 muaj zoti Basha ka humbur 20 deputet. 20. Pas sot ka 39. Për 4 muaj të sjelljes ti në dobit demokratëve. Ka një element tjetër. Gjykata, të cilat kanë dy vendime për t'i marrë në konsiderat, edhe ato kuvendit të korrikut të 2021 apo të 11-orit, presin limitin, sekondën e fundit, minutën shtesë për të shprehur. Presiori ndaj tyre, ndaj gjyqtarëve, dihet tashmë historia, sepse edhe auditi i gjykatës europiane e kishte konfirmuar çdo regjë është drejtësia jonë, është presion dhe trysni që vendim marrë të shkojë në krahun e qeverisë, ku bën pjesë edhe pjesë e mbetur në godin e Partisë Demokratike. Por, ka një element tjetër, tek prokuroria, kur zoti Basha u vu në dieni që prokuroria do ta thriste për të dëshmuar në cilësinë e personit që dirrë thana të dobishme mbi ngjarjen, zotin Berisha dhe zotin Basha, zoti Berisha konfirmoi që në respekt drejtësisë do të dëshmoi. Ndërsa zoti Basha deklarimin e parë, reagimin e parë e kishte që prokuroria është pjesë e qeverisë, kontrollon nga Edi Rama. Një muaj më herët i jepte besueshmëri ekstreme SPAK-ut për të quar të platformën e vetingut politikanëve. Kur ftohet tashmë për të bërë të njëjtën gjë, për të kontribuar tek drejtësia, për të zbarur ngjarje aq të rëndë sa ishte 8 janari ku nga kur ishte bërë si magazin gazi godina e Partisë Demokratike, e cilson pra shfaq shenja refuzimi të për të shkuar dhe për të dëshmuar dhe për të dhënë ato deklarimet e tij, se kjo që ne pam edhe për shtimet, unë më kujton 46-ën, po në veri pushkatoi atë. Ky është i pushkatimi modern që bëri partisë sti, zoti Basha, duke larguar, i ka ngrirë një pjesë, pjesë i ka përjashtuar. Zonja Mendia është e ngrirë. Se përveç kësaj, ka dhe, unë nga bisedat, nga informacionet që kam, ka shumë deputetë që po përpiqen t'i bëjnë takime, zotit Basha, në përreta dhe nuk arrin, prej 2-3 muaj dhe nuk arrin, të mbledhin njerëz dhe nuk arrin do të sigurojnë asnjë mundësi takimi.